Medita dhe përshëndetje për gjithë shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Kuvendi i Kosovës po hyn në një fazë të re, por e ngarkuar me tensione të jashtëzakonshme. Pas disa përpjekjeve dështuan për të zgjedhur udhëhecit e kuvendit. Kjo seancë është shndruar në një moment kyç të përcaktuar të ardhmen e institucioneve dhe për të dalë nga një situatë e ngrirë politike. Në këtë kontekst, pjekuria politike është më shumë se e nevojshme. Ajo është e domosdoshme. Kosova është në një udhkryq të rëndësishëm ku përpjekjet për të formuar një qeveri funksionale nuk mund të vazhdojnë të bllokohen nga inatet politike të kaluara. Kuvendi duhet të konstituohet dhe qeveria të formohet që të mund të hiqen sanksionet e Bashkimit Evropian dhe mund të përvetësohen fondet e ndara nga Bashkimi Evropian. Ky është një moment kur interesat e Kosovës dhe të ardhmës së saj duhet të kalojnë mbi politikat e ngushta dhe përçarjet e brendshme. Megjithatë, tensionet janë të dukshme. Kandidatura e Albulina Haxhiut nga lëvizja vetëvendosje për kryetare të kuvendit ka mbetur në një ngërç, pasi ajo ka marrë vetëm 57 vota që janë të pamjaftueshme për shumicën e nevojshme prej 61 votash. Ky është një test për lëvizjen vetëvendosje e cila ka hezituar të rikthejë kandidaturën për votim, duke theksuar nevojën për një konsensus më të gjerë politik dhe një marrëveshje me partitë e tjera. Por ky është një moment kur politika duhet të tregojë edhe më shumë maturi dhe përgjegjësi, sepse çdo vonesë në këtë proces ka pasoja të rënda për zhvillime të mëtejshme në vend. Në anën tjetër, partitë opozitare si PDK dhe LDK kanë shprehur shqetësime serioze për mundësinë e bllokimit të çdo procesi tjetër, përfshirë dhe kërkesën për zgjedhje të reja. Por kjo kërkesë duhet të shihet me sy kritik. Zgjedhjet e reja mund të sjellin më shumë pasiguri dhe përçarje, duke thelluar krizën që ka prekur kuvendin dhe institucionet tjera. Nismaj Fatmir Limaj ka kërkuar një konsensus të gjerë, duke theksuar se është më rëndësishme të arrihet një marrëveshje për të kaluar këtë fazë të tensionuar, për të shmangur një bllokim të institucioneve dhe për të siguruar një të ardhme më të sigurt dhe të qëndrueshme për Kosovën. Ky është një moment kritik kur çdo gabim ose dështim në këtë seancë mund të përkeçësojë më tej situatën politike dhe të dëmtojë procesin e integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Megjithëse 61 vota të nevojshme për të zgjedhur udhëhecit e kuvendit, ky është një moment kur vendi është në një udhkryq, një vendim që mund të përcaktojë kursin politik të Kosovës për muajt e ardhshëm. Sot do të analizojmë në detaje zhvillimet aktuale, pasojat e mundshme dhe mundësitë për të kaluar këtë krizë politike së bashku me politologun zotin Melazim Koçi dhe Naim Jakaj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Mirëserdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Ndërkaq në lidhje të drejtë për drejtë nga Kuvendi i Kosovës kemi dy gazetaret Elmina Osmani dhe Edina Avdio. Shkojmë njëherë në Kuvendin e Kosovës atje për të parë se a ka nisur deputetët të vinë në seancë. Lidhemi e kemi Edina Avdiun në linjë të drejtë për drejtë, pra është para hyrjes së Kuvendit të Kosovës. Mirëmëngjes dhe përshëndetje Edina. Mirëmëngjesi edhe për juve, mirëmëngjesi për gjithë shikuesit që po na ndjekin në këtë edicion special. Atëherë Edina, a ka nisur deputetët që të vinë në Kuvend? Po, edhe njëherë deputetët e legjislaturës së 9 sot kthehen në Kuvendin e Kosovës për të bërë përpjekjen e 5 për konstituimin e Kuvendit të Kosovës, ndërkaq në këto kohë ne jemi këtu, kanë hyrë disa nga deputetë e lëvizjes vetëvendosje dhe të PDK-s. Në këto momente që jemi duke raportuar është duke hyrë zonja Emilia Regjepi, e cila siç duket nuk ka interesim për të deklaruar para mediave. Por, si që thash, para pak minutash nga këtu kanë hyrë Faton Peci dhe Kuran Murati nga lëvizja vetëvendosje. Peci ka deklaruar se para seancës ka një takim konsultativ i cili është iniciuar nga grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje, pra para fillimit të kësaj seance dhe thase rrjedha e seancës do të varet pikërisht nga ajo që do të diskutohet në këtë takim dhe nga gatishmëria e partive politike për të votuar
emrin e propozuar nga partia e parë që ka dalë në zgjedhjet e nënshkurtit, pra nga lëvizjave vendosje, e që Peci edhe njëherë konfirmoi se sërish do ta kenë kandidatin e njëjtë për krye parlamentare, ndërsa që edhe Hekuran Murati, i cili hyri pak më herët në kuvend, tha se presin që sot të ketë konstituim të kuvendit të Kosovës, megjithatë edhe ai konfirmoi për një takim që do ta mbajnë me para fillimit të seancës dhe tha se nuk kanë çfarë të deklarojnë tani për tani derisa të shohin ato çfarë do të diskutohen në këtë takim. Nga Partia Demokratike ka hyrë Abelar Tahiri para pak minutash, por që i njëjti nuk ka deklaruar asgjë për media, tha se nuk ka çfarë të deklaroj, sigurisht do të jenë pjesë e takimit konsultativ. Ndërkohë do të shohim, do të presim ende këtu për të parë deputetët, për të parë deputetët tjerë që do të vinë në kuvend dhe deklarimet që mund të japim para seancës konstituive dhe do të shohim nëse sot do të kemi ndonjë ndryshim apo do të arrihet ndonjë marrëveshje politike ndërmjet partive, siç ka kërkuar ish kryeparlamentari Glauko Njuvca në seancën e të hënës, i cili tha atë ditë se kjo situatë mund të kalohet vetëm me një marrëveshje politike. Do të shohim nëse sot lëvizjave vendosje i ka 61 vota për Albulina Haxhiun si kryetare të kuvendit, duke kujtuar se në 2 radhët kur zonja Haxhiu është propozuar ka marrë nga 57 vota, pra që nuk janë të mjaftueshme për të zgjedhur si kryekuvendare, ndërkaq në seancën e së hënës emri i saj, pra kandidatura nuk u hodh fare në votim me qëllim që të arrihet një marrëveshje politike ndërmjet partive politike dhe me qëllim që të mos përsëritet situata e njëjtë si në seancat e kaluara. Kanë mbetur edhe 20 minuta afërsisht deri në fillimin e seancës, deri në kohën kur është thirrur. Me gjas edhe sot do të kemi vonesa sikurse në seancën paraprake, atë të së hënës, me qenë se partitë do të mbledhen, siç e thash, edhe në një takim konsultativ, ndërkaq ne do të jemi këtu për t'i përcjellë të gjitha zhvillimet nga kuvendi i Kosovës. Besart. Faleminderit Edina, do të shkojmë në hollën e kuvendit, atje kemi gazetaren Elmina Osmani. Përshëndetje Elmina. Përshëndetje Besart edhe për juve në studio dhe gjithë shikuesit tanë. Cila është atmosfera në hollën e kuvendit? Atëherë sot pra deputetët e legjislaturës së 9, të cilët të dhanë betimin të shtunën që shkoi, pritet të mblidhen për herë të 5 në përpjekje për të konstituuar institucionin më të lartë të vendit, Kuvendin e Republikës së Kosovës. Tani në kuvend kanë ardhur shumica e deputetëve nga lëvizjave të vendosje, partia më e madhe pra e zgjedhjeve të nënshkurtit, ndërkaq po ashtu kanë ardhur edhe disa deputetë të Partisë Demokratike të Kosovës. Deputet nga Lidhja Demokratike të Kosovës, të paktën nga kjo hyrje ku jam unë, nuk kam parë që kanë ardhur. Ata do të vazhdojnë për një mbledhje konsultative, siç është bërë ditur, ku do të diskutohet lidhur me përpjekjet për të zgjidhur tani më kryetaren e Kuvendit të Kosovës. Nga lëvizjave të vendosje është bërë ditur se është sërish emri i njëjtë, pra i Albulina Haxhiut, do të cilët para deputetëve, të cilët të shohim se si do të votojnë pro apo kundër zgjedhjes së saj në krye të Kuvendit të Kosovës. Nga Partia Demokratike kanë bërë të ditur se do të marrin pjesë në mbledhjen konsultative, e cila do të mbahet para se të nisë seanca, e cila është paraparë të fillojë në orën 10 për konstituimin e Kuvendit të Kosovës. Besart, nga lëvizjave të vendosje nuk kemi parë kryetarin apo kryeministrin dorëheqje Albin Kurtin, të paktën unë po flas vetëm për atë se çfarë kam parë nga kjo hyrja ku unë tani jam, nga hyrja pra mbrapa kuvendit në hollin e Kuvendit të Kosovës. Besart, ke ndonjë pyetje nga studio? Jo, Elmina, aktualisht nuk kemi ndonjë pyetje, faleminderit shumë, shpresojmë që ta kemi edhe ndonjë përgjigje pas takimit konstituiv që është bërë nga Zot, që do të bëhet rrjedhimisht nëse ka nisur, akoma nuk e kemi të qartë nga Zoti Deari. Zoti Koci, po nisë dhe tentativa e 5 për të themeluar institucionin më të rëndësishëm në vend. A mendoni që ky takim konstituiv apo ky takim i kësaj seance të re do të prodhojë diçka të shëndetshme, të themin tojza? Nuk jam i sigur s'paku jo sot, edhe për qenë i sinqert duhet të thënë që është gënjye se kjo çfarë është duke ndodhur, është shumë gënjye se ndonse nuk është befasi. Në çastin që janë bërë të ditura rezultatet e zgjedhjeve, sidomos se ndarja e mandateve ka qenë shumë e qartë, ka qenë evidente që
nuk do t'jetë lehtë të bëhet një shumicë për i 61 votave, sepse thjesht ne kemi ndarje në 2 bloqe, praktikisht, dhe në skenën tonë polarizuar tashsa kohë, është vështirë që të jetësosh konsenzus krahas një polarizimi të tillë. Megjithatë, unë besoj që nuk e përjashtoj mundësinë që ditëve të ardhshme të ketë lëvizje pozitive, po nisim nga një deklarate mbrëmshme në këtë studio, në LTK Prime, të zotit Faton Peci, më duket që për herë të parë nga vetëvendosja doli një deklaratë që sinjalizonte mundësinë e një bashkëpunimi. Tani, a është qëndrimi ti personal, apo është qëndrim më i gjerë në vetëvendosje, nuk e di, e duhet pritur parë, po ai tha që qeveria me shumicë shqiptare do të ishte zgjidhje për të mos mbetur peng të kurzimeve që janë duke u bërë nga ana është evidente që kemi kurzime nga ana pakicave jo serbe, nga disa prej tyre. Vota tyre, për shkak të ndarjes mes partive shqiptare, është maksimizu. Është maksimizu në kuptimin që kërkojnë mbase edhe të pamundurën, shfrytëzojnë situatën, dhe kjo gati tingëllon madje si shantazh. Dhe në bindjen time, ky shantazh në thojza, po e them, mund të shmanget nëse partitë politike shqiptare arrin të bëjnë një koalicion me bazë të gjerë, nuk e kishja përjashtuar as mundësinë që aty të gjenden të gjitha partitë shqiptare, dhe ajo qeveri të jetë me një afat caktuar, dhe më thonë, jo 4 vjeçar, por qeveri me afat 1 vjeçar, por kjo, nëse do të realizoj, kjo kërkon një marrëveshje më të gjerë politike. Sigurisht. E kemi thënë pra edhe në bisedat e kaluara që cila do që t'jenë numrat, rrjedhimisht nuk besoj që mund t'jenë më shumë se 61, si do qoftë do t'jetë një qeveri e doptë për aspekti i numrat. Qoftë e vetëvendosjes, qoftë e opozitës. Asnjëra nuk ka gjast të bëjë qeveri të qëndrueshme. Dhe kjo e hendikepon situatën edhe për një fakt. Nëse pozicioni i pakicave jo serbe është i tillë, do të thotë, që kurszojnë, ajo qeveri do të thotë mund të bie shumë shpejt, sepse edhe mund të shantazhohet nga individ, nuk po them nga të gjithë, sepse kanë mesin e tyre që janë shumë konstruktiv, e kanë fjalën për pakicat jo serbe, janë shumë konstruktiv, por kanë mesin e tyre, është evidente, nuk dua t'i emroj, që praktikisht shantazhojnë, do të thotë. Dhe këtë logjik të shantazhimit mund ta vazhdojnë edhe pas formimit eventual të një qeverie, qoftë vetëvendosjes, qoftë opozitës, me ata numra, do të thotë. Maksimumi që mund ta bëj vetëvendosja janë 61 ose 2. Maksimumi edhe opozitës është 62, nëse arrin t'i fusin gjithë. Po kjo është e pamundur, prandaj unë nuk e shoh mundësinë, e shoh si jo reale mundësinë që qeverin ta bëjë qoftë vetëvendosja, qoftë opozita, e vetmja zgjedhjet e parakohshme nuk i shoh si zgjidhje, nuk mendoj që është zgjidhje, e vetmja zgjidhje është ndoshta, po them, nuk ka zgjidhje mirë, sepse nuk kanë mbetur zgjidhje të mira, ndoshta do të jetë një qeveri me bazë të gjerë të partive politike shqiptare, duke mos përjashtuar mundësinë që gjithë jenë aty, dhe kjo pastaj do të prodhonte marrëveshje edhe për zgjedhjen e kryetarit, nënkryetarit dhe qeverisë. Jemi në pritje sigurisht që liderët e partive politike të dalin nga ky takim, ndërkohë që ne do të vazhdojmë bisedën, por në momentin që do ta kemi në linjë të drejtë për drejtë, sigurisht do ta inkuadrojmë. Zoti Jakaj, po e shohim këtë proces i cili në farë formë është i bllokuar dhe as nuk mund të shkojmë zgjedhje aktualisht në situatën e krijuar. A ka mungesë të interpretimeve apo të kurzimeve që dalin nga kushtetuta, por edhe nga ligjet në fuqi? Nuk ka probleme kushtetuese më. Është dihet sipas aktgjykimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2014 që i takon grupet më të madh politik parlamentar që ka dalë në zgjedhjet e fundit propozimi për kryetar, në mungesë tashmë të numrave të këtij subjekti, ne jemi në tentimin e 4 të zgjedhjes së kryetarës ose kryetarit të kuvendit, ndërkohë tentimi i 5 për me konstituu kuvendin.
si që kemi thonë edhe në herat e kaluara, një situatë e tillë duhej që të kalohej në kuptimin që të gjenden së paku votat e nevojshme për një krye parlamentar, ndërkohë të vazhdohet edhe me procesin edhe zgjedhjes së nënkretarëve. Në këtë drejtim nuk do duhet të bëhej problem emri shumë i krye parlamentarit, përveç që e përmendëm edhe në të hanën që do duhet të kishte një debat, ndoshta në kuptimin të informacionit se cili është ky kryetar, ndoshta një javë ditë më përpara ose 2 ditë më përpara, dhe jo tjetaj në seancë, po Kosova është në proces të ndërtimit edhe të diskursit, edhe të ideve, edhe të qëndrimeve të partive politike, qyshme më rrit deri te një praktikë e mirë që një kryetar të kuvendit një ditë një disa tipare, spoku elementare që a mundën me drejtu një seancë plenare, a mundët me qenë i paanshme ose e paanshme, a është transparente, a është një person që dialogon me opozitën në rast të marrjes së kësaj pozite, këto nuk i kemi diskutuar ende, edhe po vrehet që nuk po diskutohet se propozimi i tij. Në fakt, akoma pa u diskutuar atë po kundërshtohet. Mirë dhe po për këtë arsye po them nuk është që Zonja Haxhiu nuk është e njohur sidomos për këtë strukturë politike, po ne po flasim për një praktikë që do duhet të ndjekë një parti politike. Zonja Haxhiu në këtë rast është menduar nga opozita që zonës Osmanit do t'i kaloj mandati në vitin e ardhshëm dhe i kalon detyra si ushtruese detyre e presidentës Kosovës. A mund të jetë ky konflikt i rrjedhimesh që po kundërshton opozita? Kjo edhe mund të jetë si fakt, po Zonja Haxhiu edhe në rast se do të ishte kryetare e kuvendit dhe ushtruese detyre e presidentit, nëse nuk do të zgjidhej presidenti në prill të vitit të ardhshëm, para 4 prillit të vitit të ardhshëm, ajo nuk do të jetë më shumë se sot 6 muaj dhe është ushtruese detyre, nuk është një pozitë që ajo do ta ketë 5 vitet të ardhshme. Është në kuptimin simbolik edhe me kry detyrat që i ka në vazhdimsi që i kalën presidenti edhe punët dhe detyrat që i dalin gjatë kësaj rruge. Po megjithatë është ky një kalkulim që opozita themi kushtimisht këto partitë që kanë marrë më pak. Po mund të jetë kalkulim, po nuk unë po besoj që është kalkulim i dobët në kuptimin që të jetë që ta ushtroj pozitën e presidentit Zonja Haxhiu në prill vitar në mungesë të zgjidhjes së presidentit, sepse ne e dim që do duhet të zgjidhej presidenti në këtë rast. Po përmendim disa çështje që përmendën zoti Koçi edhe ju, që është një qeveri, është një shumicë parlamentare e dobët kur i ka 61, është një shumicë parlamentare për partive shqiptare kur i ka 80 ose më shumë. Ne kemi pasur histori kur ka pasur shumicë parlamentare DK, PDK, shumicë më shumë se 80, po s'ka qenë as efikase, as adekuate, as kushtetuese në kuptimin e miratimit të ligjeve, përcjelljes së efikasitetit të miratin të ligjeve ose çështjet të ndryshme që i ka përcjell. Ne kemi pasur marrëveshjen për ratifikimin marrëveshjes ndërkombëtare me demarkacionin dhe çështjet e tilla që janë lidhur me dialogun, por nuk kanë përfunduar me kohë. Përkundrazi ato kanë mbetur në gjysmë dhe ende përmballme me atë pjesë. Ndërkohë ka legislatura që i ka pasur 63 deputet, edhe 64-5 kjo e fundit që ishte, por ka më së shumti ligjit, tjetër çka që ka prodhuar kundër kushtetutshmëri kjo legislaturë, edhe kjo qeveri. Por në raport me efikasitetin ka qenë më mirë kur ka qenë më pak numra se sa kur ka qenë më shumë. Kjo këtë më shumë është varur pastaj prej shumicës parlamentare ose kryetarit të grupit parlamentar ose kryeministrit, se sa ka qenë si më thon bashkëpunues me opozitën. Sepse lëvizja vendosur në vitin 2011-2014, në 2014-2017 i ka votuar shumicën e marrëveshjeve ndërkombëtare. Dhe s'ka qenë problem që të mos votohen ose ligjet e tjera të rëndësishme që kanë qenë lidhur me bujqësinë, me ekonominë, përveç ligjeve që kanë qenë në interes ose që vendosja ka konsideruar të tipit që e rrezigon sigurinë, e rrezigon Kosovën ose në raport me dialogun me Serbinë, po çështjet e tjera nuk kanë qenë problematike. Po kjo është varur prej shumicës parlamentare, çysh e drejton seancën. Por sot do duhet që kuvendi me zgjedhje së paku me shumicë të nevojshme. A do duhet sot kuvendi që rrjedhimisht partitë politike të ulnin dhe të mos ktheheshin në retrospektiv, sidomos në vitin 2017,
atëherë kur... Situata ne kemi edhe herën e kaluar. Vetëvendosja Në vitin 2017 votuar është dhe zotin Veseli për kryetar të kuvendit. me vitin 2017, kur vetëvendosja nuk e ka votu kandidatin e propozuar për kryetar të kuvendit dhe ka kërku kandidat tjetër. Dhe është këtë normale tashmë me përdor edhe partitë e tjera politike të njëjtin standard dhe të njëjtin standard vetëvendosja do duhej, si më thonë, jo me kërku falje, po me bo një tentativ që me mri edhe një pendes për ato fjallë, sepse i ka takuar atëherë PDK-s panit në atë kohë, dhe nuk do duhet bëj problem. Por me qenë se tani më ka një praktikë që është ndërtu, edhe që kryetari i kuvendit i takon partisë më të madhe parlamentare, do duhet që të veprojë dhe të procedurojë sot me votimin e kandidatit ose kandidatës në këtë rast, dhe të shkohej me votimin në pakët të nënkretarë, dhe kjo praktikë mos me ndryshu, sepse është folë që kryesuesi mund ta ndërpres praktikën që është kriju që nënkretarët të mos votojnë në pakë po individualisht, po kjo e prish pastaj çdo shmangje pe asaj praktike e prish konsenzusin, edhe që në të ardhmen masnej bëhet problem hala më i madh se në këtë legjislaturë. Zoti Koci, si është mund ta kaloj PDK në këtë rast këtë situatë në cilën e përmendëm zotin Jakaj, që në atë botë pra para 7 vitesh, 8 vitesh, kur vetëvendosja nuk i votoi zotin Veseli për kryetar të kuvendit, dhe është kjo një revansh aktualisht i PDK-s ndaj vetëvendosjes. Tani kjo çështje spekulimi, supozime, dhe unë nuk di ta them saktësisht, dhe nuk besoj që dikush mund ta thotë saktësisht nëse është ose jo, por më duhet të them një aspekt që ju e diskutuat para 2 dite me drejtë dhe potencuat, do të thotë, në Kosovë është një praktike mirë, një kulturë mirë politike respektimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese. Kjo është shumë mirë, por mendoj se nuk duhet fetishizu kjo çështje. Sepse mendoj që problemi kryesor sot rreth pamundësisë për të konstituar parlamentin qëndron te zbrasia që ka kushtetuta dhe vendimi i gjykatës kushtetuese të vitit 2014. Dhe ne këtë duhet ta themi. Nuk duhet hezituar të thuat që kushtetuta në këtë pikë është shumë konfuze dhe pa qartë. Dhe i ka mendoj se i ka kontribu shumë bashkë me vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2014, i ka kontribu kësaj situate. Ta zëmë në kushtetut, në lenin 67.1 dhe 2 thuhet, Kuvendi i Kosovës nga radhët e veta zgjedh kryetarin dhe 5 nënkryetar, pika 1, pika 2, kryetari i kuvendit propozohet nga grupi më i madh parlamentar dhe zgjedhet me shumicën e votave të gjithë deputetëve. Kjo nuk është asgjë. Kjo hap problemin. Sepse tani u lihet në dorë, në voluntarizmit politik i lihet, do të thotë, vullnetit të partive politike, që të bëjnë ose jo marrëveshje. Bloqet politike, partitë politike mund të jetësojnë marrëveshje, por mund edhe të mos jetësojnë. Unë mendoj se kushtetuta është këtu shumë e paqartë, shumë konfuze për 3 aspekte. Një, nuk e definon çështjen çfarë nëse partia e parë, do thotë kushtetuta e sakson që vetëm ka drejt të propozojë partia e parë, dhe kjo është në rregull. Por nuk shkon me tutje, këtu ndalet, do thotë. Në kushtetut do duhet të ishte e saksuar çështja çfarë nëse partia e parë nuk e arrin të sigurojë shumicën. Një, a i kalohet partisë tjetër. Kjo një. E dyta, a ka një afatizim, a ka një afat, a ka një kohë kur mbaron kjo drejt. Nuk është as kjo definuar. Ta zëmë në vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2014 është ky formulim. Është drejt dhe detyrë të gjithë deputetëve të kuvendit të gjejnë mënyrën për të zgjedhur kryetarin dhe nënkryetarin të kuvendit në pajtim me dispozitat kushtetuese në lidhje me rregullorën relevante të kuvendit dhe të bëjnë kuvendin funksional. Kjo fjali nuk thot asgjë. Absolutisht asgjë nuk thot. Kjo është pas një kuptim. Unë mendoj se edhe është e habitshme që qeveritarët tanë, pushtetet deri nga viti 2014, do thotë ky problem është evidentuar në vitin 2014. Është evidentuar që në kushtetut ka zbrasi, ka konfuzion, dhe nuk është adresuar nga viti 2014, kanë kaluar 11 vite dhe kjo çështje nuk është adresuar. Unë mendoj se esenca e problemit është këtu. Sepse nuk ta zëm në rastin e qeverisë ke afate, ke saksuara në mënyrën më të mirë të mundshme.
Dhe kjo ka mundur të bëhet edhe për kryetarin e parlamentit, sepse është një nga 3 pozicionet kyçe kryesore në Kosovë. E dyta, nuk ka rast, unë spaku nuk e di një rast tjetër në botë që kërkohet që një parti që ka shumicën ta propozoj dhe të mos potencohet që aja parti e parë duhet ta bëjë shumicën. Duhet ta bëjë shumicën. Sepse ne në Kosovë aktualisht mund të kemi një situatë shumë paradoksale. Ta zëm që kalon propozimi qoftë për zonjën Haxhiu, qoftë ndonjë propozim tjetër i vetëvendosjes. Dhe ajo të zgjedhet kryetare e parlamentit, ndërkaq që qeverinë vetëvendosja mos mund ta bëj dhe ta bëj opozita. Dhe çfarë ndodh? Do të kemi një qeveri e cila udhëheqet nga opozita, ndërkaq kryetari i parlamentit nga vetëvendosja. Në rrethonat e një mirëkuptimi, mos polarizimi, kjo nuk do të bënte problem. Por në rrethonat që ne kemi të polarizimit, kjo mund ta bllokojë punën, mund ta pengojë punën e qeverisë dhe në botë zakonisht rëndom ai që ka shumicën parlamentare, që e ka siguruar, ka dhe kryetarin e parlamentit dhe ka dhe qeverinë. Thotë, unë nuk di një rast ku ai që ka shumicën parlamentare nuk i ka të dyjat. Ose i ka të dyjat, ose nuk e ka asnjërin. Nuk mund shkohet në formën këtu kemi shumicën, në parlament kemi shumicën, ne në demokraci parlamentare. Prandaj ato janë të ndërlidhura dhe unë mendoj, unë pajtohem me propozimet që janë bërë që kjo çështje duhet të adresohet sa më parë sepse kjo do të përsëritet. Kjo sa herë ketë bunkerizim të bllokeve politike, kjo çështje do të përsëritet me mundësinë e zhagitjeve të tilla. Prandaj e konsideroj që kjo çështje edhe konfuzioni në kushtetut i ka kontribuar situatës së tashme. Sepse partitë politike normalisht duhet merren vesh, por ato nganjëherë edhe nuk mund të merren vesh, sepse kanë interesa parciale, kanë interesa të veta partijake, dhe kjo është kaq normale. Nuk mund të akuzojë ta zëm. Mund të zhagitet kjo çështje me muaj dhe vetëvendosja nuk bën shkelje. Nuk mund të konsiderohet shkelje. Sepse e konsumon një drejt çdo 48 orë, mund dalin me tezën që jemi në konsultim, nuk kemi kandidat sot, sepse jemi duke u konsultuar për kandidatin. Tani është formë që prandaj mendoj që një pjesë të madhe të përgjegjësisë e mban edhe hartuesit e kushtetutës dhe të vendimit të vitit 2014, po them ne kemi një praktikë shumë të mirë të respektimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe kjo është mirë, por nuk duhet të fetishizohet kjo çështje. Nuk duhet sepse mbi gjykatën kushtetuese dhe mbi kushtetutën është shteti dhe interesi nacional. Po. Nëse bën vetëm në lidhje me zotin Kurçi. E përmendet që në kushtetutë nuk ka dispozita ku tregohet, si më thonë, e vizatuar një çështje, afati deri kur ka afat me propozu kryetarin e kuvendit, ose çka nëse nuk arrin shumicën në asnjë moment. Me kushtetutë dihet sa onca kushtetuti më 30 ditë mëna prej ditës kur certifikohen, po nuk dihet afati për kryetar. Dhe kjo ne besojmë që nuk është vendosur në kushtetutë edhe në vitin 2008 kur është miratuar dhe kur ka hyrë në fuqi kur është themeluar gjykata kushtetuese, edhe kur është bëu gjykimi i gjykatës kushtetuese vitin 2014, sepse është konsideruar që përfaqësuesit e popullit, qytetarëve nuk bëjnë probleme në kuptimin që konstituive. Sepse kjo është unë pajtohem edhe me ish kryeparlamentari Konjuse kur tha që edhe pozita e nënkryetarit i nënshtrohet negocimit për marrëveshje politike, por në këtë rast konstituimi nuk do të duhet të bëhej problem. Dhe me që nuk do të duhet të bëhej problem, atëherë është konsideruar që mos lihen çështje teknike në kushtetutë që të vizatojë rruga për me zgjedh kryetarin e kuvendit. Në mungesë të këtij vizatimi, atëherë po besoj që e përmendëm edhe në emisionin e kaluar që gjatë këtij viti ose 4 vitet e ardhshme të kësaj legjislature, nëse qëndron 4 vite, me e shtru nevojën që pjesët që kanë bëjnë me themelim, me konstituim të institucioneve, me u rishiku edhe me u standardizu në mënyrë që mos e pas probleme të tilla. Ta zëm, a do të duhet me përfundu, a konsumohet e drejta e kryetarit të kuvendit partisë më të madhe politike brenda 30 ditëve, sepse në rast se shkohet me 48 tetor, do të shkon me pafundësi, por kjo mund të konsiderohet abuzim, sepse në rastin kur sepse ai tasëm te kandidati për mandatar. Dhe vendimi nuk është saktuar. Po dhe nuk është saktuar sepse gjykata s'ka mundur të më dal për te dispozitës me interpretuar një normë që nuk mundet me mbrojt. Si mundet me thonë që brenda seancës brenda 30 ditësh, kur nuk mundet me interpretuar çat normë.
po ka arritur që normën me interpretu që i takon grupit më të madh parlamentar, po jo me thonë që brenda seancës, brenda 30 ditëve me konstituu. Në mungesë të këtij pafuqisë, të guximit që me dalë për tej, sepse nuk ka një dispozitë kushtetuese që mundet me dalë për tej, atëherë është detyruar që me nejt brenda që po i takon grupit më të madh parlamentar, dhe deputetët duhet me gjetë mënyrën. Dhe nuk pritet prej deputetëve mos me gjetë një mënyrë që me konstituu kuvendin. Kjo mund të jetë marrëveshje negociimi mandatori për kryeparlamentar. Kemi një praktikën kur është ndrru kryeparlamentari. Kur është bërë Vjosa Osmani, zonja Vjosa Osmani tashmë presidente, atëherë kryetare kuvendit, dhe është bërë pastaj ka dhënë ndërheqje, është bërë kryetar kuvendi. E kemi pasur rastin kur zoti Mustafa ishte kryetari kuvendit, por pastaj pas aktgjykimit, domthonë kjo mund të tejkalohej në kuptimin që të gjenden votat për kryetar të kuvendit dhe për konstituim, e më pastaj nëse nuk mbrihet e qeverisja, atje është e vizatuar. Nuk e bën i pari, shkon te i dyti. Unë besoj, tani kjo është vetëm besoj që një saktësim në kushtetut ose në vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2014, kuptimin që ata kanë të drejtë që i kanë dhënë të parit, të drejtën për të propozuar. Por, një saktësim në kuptimin që i pari ka këtë afat për të zgjedhur kryetarin në parlamentin, dhe pastaj i kalohet tjetrit do ta kishte zgjidhur çështjen, do thotë si në rastin e qeverisë. Në rastin e qeverisë është shumë mirë saktuar, do thotë në mënyrë perfekte. Ka 15 ditë kanë mandatari i parë dhe 15 i dyti dhe shkohet në zgjedhje. Po nëse nuk është prit kuvendit që e bën problem vetvete. Do t'ja ka, megjithatë është një nga pozicionet kyçe, një nga 3 pozicionet kyçe në Kosovë, kryetari i parlamentit, do thotë, unë po ju kuptoj, por edhe në këtë situatë momentale, e shoh shumë të afërt mundësinë e ndërhyrjes së gjykatës kushtetuese. Ta zëmë, këtë mund ta bëj presidentja sepse ajo është garantuese e funksionimit të sistemit. A mendoni që është momenti ndoshta edhe pas saj, edhe nëse në këtë seancë nuk zgjidhet kryeparlamentari apo kryeparlamentarja dhe nënkryetaret, a do duhet momenti që në farë forme të ndërhyjë edhe presidenti apo dy çështje që do duhet të ndodhin sipas nesh është që në rast se sot nuk ka vendim për me zgjedhë kryetarin e kuvendit edhe për me konstituu kuvendin, atëherë do duhet që debati parlamentar ose debati në mes përfaqësuesve politik mos zhvillohet fillimisht në sallat e vogla të kuvendit të Kosovës, po të dilet në seancë plenare. Ne e dimë që me rregulloret kuvendit nuk lejohet debati në seancë plenare, por kjo nuk është një dispozitë që është strike, sikur që është një procedurë gjyqësore ku nevojitet strikt të vendoset të zbatur ato dispozita në mënyrë strikte. Kuvendi do të me leju mas pari debatin, në mes të përfaqësuesve politik të partive politike që janë aty, me gjetë konsenzusin brenda aty, dhe në ndërkohë nëse nuk gjendet ky konsenzus, atëherë partitë politike po duhet të drejtohen patjetër presidentës, që ajo të aktivizoj gjykatën kushtetuese me një kërkesë të saj për interpretim të situatës dhe të dispozitave ku e përmendim herë dhe zotni Kocit që nuk ka një afat për me zgjedhë kryetarin e kuvendit. Çka ndodh në rastet kur mund të ketë që shumica parlamentare aktuale nuk e propozon kryetarin një vit ose 2 vite. Dhe kjo normalisht konsiderohet abuzim me këtë drejtë. Por po them që që nuk mund sankcionohet, edhe nëse është nuk mund sankcionohet sepse në kushtetut nuk shkruan. Dhe çka ndodh në raste të tilla, dhe a mundet që gjykata kushtetuese me e sjell një vendim të ri, sepse mund ndodhë që gjykata thotë që nuk mund të dalë, siç e thash më herët, nuk mund të dalë për tej asaj që është shkruar në kushtetues, nuk mund me ndodhë dispozita. Do ta vazhdojmë këtë bisedë pasi të lidhemi, ka përfunduar takimi për me liderët e partive politike për të arritur një marrëveshje për të dalë nga kjo situatë. Kemi Elmina Osmanin nga holli i kuvendit. Elmin, a ka diçka të re pas përfundimit të këtij takimi? Besart, takimi me gjas nuk ka përfunduar ende, por nga ky takim kanë dalur Partia Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, ndërkaq Lida Demokratike e Kosovës nuk ka marrur fare pjesë në këtë takim. Nga PDK dhe AAK, pra pakamirës, kanë deklaruar se lëvizja vendosje sërish ka sjellur pa emrin e Albulina Haxhiut për krye parlamentare, derisa e kanë quajtur të pa kuptim të ftesën e kryesuesit të seancës Avni Dehari për të konsultuar lidhur me
zgjedhjen e kryeparlamentarit të ri, pasi që ata janë deklaruar se nuk do ta votojnë Albulena Haxhiun, siç edhe ka ndodhur në seancat e kaluara. Më pas nuk dihet ende se kush është në takim, kush vazhdon të shndrojë në takim, por me shumë gjast janë disa nga minoritetet jo serbe dhe jo shqiptare të cilat kanë marrë pjesë në takim. Nga ta është ish zëvendës kryeministja e parë, Emilia Rexhepi, për cilën e di sigurt se është në këtë takim, ndërkaq për të tjerët nuk kam ndonjë informacion të saktë se kush tjetër është në takim, por ende nuk, me aq sa unë kam parë, ende nuk ka përfunduar takimi, pasi deputetët e lëvizjes dhe vendosje ende nuk kanë shkuar në sallë. Tani në sallën e seancave plenare janë ngjitur deputetët e Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Të parët që kanë hyrë në sallë janë Lidhja Demokratike e Kosovës, pasi që edhe nuk ka marrë pjesë në takimin e thirrur nga kryesuesi i seancës zotë Avni Dehari. Besar këto janë pamjet e hollit të kuvendit, tani për tani nuk ka ndonjë deputet, nuk po shohim, i cili mund t'i bashkohet kolegëve, pra të tyre në sallën e seancave plenare. Mbetet të shihet se çfarë do të ndodhë tutje, pra sot është hera e 5 që ligjvënësit, pra deputetët e legjislaturës së 9 mblidhen në përpjekje për të konstituuar kuvendin e Kosovës, pra për zgjedhjen e kryeparlamentarit të ri. Do të shohim tutje po kreu i AKs nëse mund ta verifikosh, nëse mund regjia të më lidh me Elminën, nëse ke mundur ta konfirmosh, a ka qëndruar Lidhja Demokratike e Kosovës në këtë takim apo edhe ajo e ka braktisur takimin konsultativ? Jo, në takimin konsultativ ka marrë pjesë PDK, AK, disa nga minoritetet jo serbe dhe jo shqiptare, por jo edhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Nuk ka shku fare. Jo, me aq informacion sa kemi nuk ka shkuar, sepse është parë dhe po ashtu është partia e parë e cila ka hyrë në sallën e seancave plenare. Do me thënë nuk ka marrë pjesë në takim, edhe pse zyrtarisht nuk na është konfirmuar. I kemi pyetur, por nuk janë deklaruar nëse kanë marrë pjesë apo jo, po me aq sa ne kemi parë nga salla ku është mbajtur takime konsultativ, nuk kemi parë që Lidhja Demokratike e Kosovës, do me thënë, ka marrë pjesë në këtë takim. Tani kishëm edhe kreun e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdi Gjiku, i cili është gjitur lart për të shkuar në sallën e seancave plenare ku pritet pra të mbahet për herë të 5 seanca e njëjtë, e cila ka filluar me 15 prill të këtij muaji në përpjekje për të konstituuar kuvendin e Kosovës. Regjia nëse në tentativë të tretë, po ashtu. Termina për këto informacione, nëse e kemi, nëse është mundësia që ta inkuadrojmë edhe gazetaren Edina Avdiu, nëse jo ne do të vazhdojmë me bisedën. Zoti Koci, po e shohim një pjesëmarrje të PDK-s në këtë takim konsultativ dhe të aleancës, por jo dhe të LDK-s. Tani kjo qëndrimi i njohur i LDK-s do thotë është vazhdimësia. Qëndrimi i njohur është edhe i PDK-s AKs që nuk do ta votojmë, mirë po në takimin konsultativ po shkojnë. Duhet të ishin, sepse pjesëmarrja në takim nuk i obligon, ata mund ta paraqisin qëndrimin e tyre. Zoti Koci, më falje, kemi Time Kadria nga radhat e Aleancës për Armërinë e Kosovës një deklarat në hallin e kuvendit e Kosovës. Kalojmë ditën atje. Nderuar media, ne pranuam propozimin që të ishim në takim, veç me deklaruar edhe me thonë që kjo nuk është e drejtë. Zoti Dehari nuk i ka të drejtën më të thirrjes së deputetëve apo të partive politike në konsultim. Rregulloria e kuvendit e qartëson saktë, këta ka një kandidat, është obligim i mazhorancës me siguru 61 vota për Albulena Haxhin. Nuk është obligim e asnjë partie tjetër me votu këtë mazhorancë edhe me votu kryetarin e kuvendit. Kretë këto tjera, çfarë këta po thonë edhe çfarë po aludojnë, janë mashtrime. Pse e qesin Albulena Haxhin përderisa nuk i sigurojnë 61 vota. Ndërsa ju e keni pasë disa deputet të tyre nëpër studio televizive kanë deklaruar se i kanë 61 vota. Le ta demonstrojnë ditën e sotëm. Obligim kryesuesi i kësaj seance që më vjen keq që i ka rastis me qenë zoti Dehari, që me u marr me këto maskarada televizës vetëvendosje, ka të drejtë ta thirr seancën, ta hull në votim dhe kjo është e gjithë puna e tij. Ndërsa obligim për të siguruar votat, 61 vota, e ka qeveria.
Kërkot nuk ka konsensus. Ato që përpërzim kjo parti, zgjedhja e kryetarit të kuvendit dhe zgjedhja e nënkryetarëve të kuvendit, janë dy procedura të ndara. Nuk votohen pako. Fillimisht votohet kryetari i kuvendit, që partia e cila e propozon kryetarin e kuvendit duhet të sigurojë 61 vota, është obligim i asaj partie, nuk është obligim i asnjë deputeti tjetër, dhe ndërsa më pas është zgjedhja e nënkryetarëve që propozohet nga partitë të cilat e kanë shumicën. Kaq. Nuk, jo, ne kemi thonë zotit Dehori që nuk ka të drejtë mo t'i ftojnë partitë politike. E fton seancën plenare, ne do i përgjigjëm seancës plenare dhe partia në pushtet duhet të sigurojë 61 vota për kalimin e kryeparlamentarit dhe me pas formimin e qeverisë. Nëse ashtu siç po deklarojnë kanë votat për qeveri, pse si kanë për kryeparlamentar? Dhe në këtë rast bllokues, ta dinë qytetarët e Kosovës, është lëvizja vetvendosje. Kjo e vetme edhe që ka ardhur tek sot. Domethënë, kjo qeveri ka flet në gjumë se 2 ditë nuk e kanë ftuar asnjë lider dhe me këto konsultime duhet me u marrë shefi, jo me lënë të shkretin Dehorin që një orë para seancës me i ftu deputetët ose partitë politike për një konsult. Kjo nuk është drejt. Njëjtin kandidat e kanë, njëjtin kandidat, le t'ja sigurojmë votat, kalojmë. Dhe në këtë rast të gjithë le ta dinë, bllokues të këtij procesi është lëvizja vetvendosje, është Albin Kurti. Faleminderit. Zoti Dehori nuk ka të drejtë me ndalë seancën, duhet me thirrë seancën, me hudh propozimin e tyre në votim, ashtu siç e thot rregulloria e kuvendit, ndërsa nëse si kanë votat, është problemi i tyre, duhet të hudhet pavarësisht sa vota që i kanë. Por nuk i dim se na jemi me të njëjtën agjendë për ditës së parë. Hudhja në votim e kryeparlamentarit, nuk ka agjendë tjetër. Ashtu është rendi ditës, ashtu duhet të kalohet. Faleminderit. Palë në qëndrimin e zonjës kadria në fakt të Aleancës për Armërinë e Kosovës, pra rrjedhimisht nuk ka kurrë të re. Nuk ka tre, por në bazë të deklarimeve të disa deputetëve, me duket që jo është ka mundësi, para pak qastesh deputeti PDK-s Naim Hasani deklaroi që pos Donika Agrovallës dhe Albulena Haxhiut, kandidatët tjerë nga ana vetvendosës janë të pranueshëm për PDK-n, do ta votonin. Dhe kjo ofron mundësi të gjerë, sepse do të thotë... Po, a mendoni që vetvendosja do t'i dëgjoj zërat e opozitës për të ndruar? Nëse vetvendosja në këtë qast do t'i kishte 61 vota, ata janë në drejt të tyre të insistojnë që kandidati tyre, në këtë rast zonja Albulena Haxhiu, të kaloj. Por, nëse nuk ke 61 vota, kompromisi imponohet, sepse nuk mund të imponosh as opozitës emrin, sepse ata nuk kanë obligim të votojnë kandidaturën e vetvendosjes. Është mirë të bashkëpunohet, por nuk kanë obligim që një emër të përveçëm ta votojnë. Dhe fakti që zoti Hasani e thot që përjashton do të thot vetëm 2, në këtë rast zonin Haxhiu dhe zonin Ndërvalla, aty mbeten 46 të tjerë, do të thotë vetvendosjes i jepet një mundësi shumë e gjerë që ta zgjedhë një kandidat që është i pranueshëm në këtë rast për PDK-n, po, dhe me votat e tyre të i kalohet ky ngërç. Zoti Jakov, mendoni që vetvendosja do ta dëgjojë zërin opozitar pra ta ndroj kandidatin duke pasur parasysh nga e kaluara juaja që e një qëndrimin e lëvizjes të vetosë? Tash do të me po në vitin 2017 dhe 2014 është një mend është testu pafuqia politike në ndonjë e grupit më të madh politik që ka dalë për zgjedhjeve në rast se nuk ka pasur numrat e nevojshëm për me zgjedhë kryetarin e kuvendit. Ndoshta partitë opozitare po tentojnë me tregu këtë pafuqi edhe tash. Edhe ne nuk e dim se s'ka motit të opinionit publik për me po se a është duke u tregu pafuqia politike e vetvendosjes për me e zgjedhë një kryetar të kuvendit. Apo kjo pafuqi vërtetohet vetëm përmes rrjedhës të afatit kur e ka mandatarin. Edhe në këtë aspekt do duhej ndoshta partitë opozitare me po edhe në këtë aspekt. A është një mend, apo ato do të duken që po e bllokojnë
sepse ka masivitet të deklaratave të zyrtarëve qeveritarë edhe të deputetëve të vendosës që partitë opozitare janë duke bloku. Krejt kjo është në rregull sepse një praktikë e tillë është ndjek edhe nga vendosja në 2017 dhe në vitin 2014. Por në situatën aktuale kur dihet sipas aktgjykimit kujt i takon, është ndërtu praktika që i takon grupit më të madh parlamentar, edhe dihet që për me marrë votën edhe të nënkretarëve nga partitë opozitare kërkohet edhe vota e deputetëve të shumicës. Kemi e Kuran Muratin. Atëherë nëse jemi gati, nëse mund të fillojmë, ne pak më herët pra kishim një takim të radhës konsultativ, i thirrur pra nga kryesuesi i seancës, deputeti Dehari. Ideja ishte që ngjashëm sikurse herën e kaluar, pra që arritëm një konsenzus që të lëvizim tutje drejt procesit të konstituimit të kuvendit, sepse mos të harrojmë pra vazhdojmë të jemi në seancën konstituive, siç e parasheh kushtetuta. Ideja ishte që bashkë me pra partitë tjera opozitare të dakordohemi për një konsenzus përpara që të ketë një zhbllokad, sepse siç e dini, pra fillimisht kishte një taktizim ku u votua kundër raporti për verifikimin e mandateve, ndërkaq tani pra nuk po votohet për të zgjedhur kryetarin e kuvendit, në këtë rast propozimin e subjektit fitues Albulena Haxhiu. Qëndrimet me sa pam nga konsultimi, megjithatë ishin deklarativisht të njëjta, shpresoj megjithatë që edhe nga distanca kohore prej takimit që kishim deri tani në seancë, pra të ketë një reflektim, të ketë një ndryshim, sepse konstituimi i kuvendit është obligim i 120 deputetëve. Pra, votimi i qeverisë, formimi i qeverisë i takon partisë fituese që t'i sigurojë 61 vota, SPAK-u. Mirë po, konstituimi i kuvendit është barë dhe përgjegjësi e të gjithë deputetëve, pra gjithë deputetët duhet të votojnë dhe duhet të sigurohemi që kuvendi konstituohet, sepse rrugën për pastaj rrjedhjen e afateve edhe për zgjedhjen e qeverisë, e që po besoj dhe uroj që të ndodhë sot në mënyrë që të mos ketë zvarritje të mëtutjeshme. Si subjekt fitues i këtyre zgjedhjeve, interesi ynë dhe po të mbarejnë vetëm nga ne, pra kuvendi do të ishte i konstituuar me kryesinë e vet që në ditën e parë. Pra që të martën e 15 prillit, kuvendi tashmë do të ishte i konstituuar. Por e kemi parë dhe jemi gjithë dëshmitar që edhe atë ditë ishte opozita që bllokoi dhe edhe tani është opozita po ashtu që po refuzon të ketë një konsenzus si të shkojmë përpara. Besoj takon kryesuesit që të vlerësoj se si vazhdon tutje seanca, atë detyrë dhe përgjegjësi e ka, ne gjithsesi jemi të interesuar që kuvendi të konstituohet. Një gjë që po insiston opozita është që subjekti fitues dhe në këtë rast propozues të siguroj shumicën e nevojshme për zgjedhjen e kryetarit. Mirë, po kjo situatë është paradoksale, sepse nuk mund të kemi dy shumica, nuk mund të kemi një shumicë në njërën anë 61 veta që votojnë kryetarin dhe në anën tjetër edhe 61 të tjerë që votojnë nën kryetarët, sepse atëherë kuvendit do duhet të kishte 122 deputet, por i ka vetëm 120. Prandaj edhe nevojitet konsenzus, siç shkohet përpara që të konstituohet kuvendi. Propozimi ynë është Albulena Haxhiu, është gruaja më e votuar në këto zgjedhje, është kryetare e grupit të grave të lëvizjesve të vendosje dhe mendoj që është propozim më i denjë sa i përket edhe përfaqësimit ton, por edhe përfaqësimit të kuvendit. Por gjithsesi u takon që t'i pyesni pra partitë në lidhje me mendimet e tyre dhe vlerësimet e tyre. Duhet kemi parasysh që këto janë dy procese të ndara. Pra njëri është proces kushtetues konstituiv, ku gjithë deputetët duhet ta konstituojnë kuvendin, kurse procesi tjetër pastaj është barë e partisë, e mandatarit të qeverisë realisht, personi që mandatohet, këtë rast kryeministri Kurti, për të siguruar shumicën e nevojshme. Por edhe për atë janë 15 ditë afat. Pra kushtetuta nuk i ka paraparë këto votime në blok që të jenë unike sa i përket edhe numrit apo personave që votojnë. Për dallim prej asaj, kushtetuta ka paraparë pra që konstituimi i kuvendit të jetë proces i veçantë, ku gjithë deputetët duhet marrin pjesë, ndërkaq votimi i qeverisë pastaj i takon mandatarit dhe janë 15 ditë që të sigurohet shumica e nevojshme.
Këtë e thot edhe interpretimi i gjykatës kushtetuese. Pra, të gjithë deputetët duhet të jenë në sallë dhe të marrin pjesë në votim. Gjithsesi, vullneti është i lirë, sepse kam pa që ka pas keq interpretime edhe rreth kësaj, pra vullneti secili deputet është i lirë që të votoj për, kundër apo abstenim, megjithatë rezultati i prodhuar në një situatë ku gjithë deputetët votojnë, pastaj nëse rezulton me refuzim të konstituimit të kuvendit, na sjell në situata tjera. Pra, kur kuvendi refuzon të konstituohet, do t'i binte një skenar për cilin ne nuk mendojmë që duhet jetë skenari i parë, ai do të jetë skenari i fundit, pra shkuarja në zgjedhje. Ne jemi të interesuar që kuvendi të konstituohet dhe shteti të ketë institucionet e veta. Ajo mvaret pastaj rreth dakordimit, sepse edhe për shku në zgjedhje nevojiten 80 deputet që të shpërndahet kuvendi. Pra, shpërndarja e kuvendit do të nevojitej 80 deputet. Gjithsesi, ne jemi të interesuar që të bëjmë çmos, që të formojmë institucionet, sepse procesi zgjedhor ka prodhu këtë rezultat dhe me këtë rezultat duhet të punojmë. Mirë, po nëse bëhet e pamundur që të shkohet tutje, apo kuvendi me 120 deputet e pamundson konstituimin dhe formimin e institucioneve, atëherë e kemi edhe patjetër pa evitueshme që të shikojmë për skenare të tjera. Faleminderit shumë. E dëgjuam zotin Morati, pra aktualisht nuk kemi ndonjë lëvizje sa i përket qëndrimeve, ndërkohë jemi me pamje nga salla e Kuvendit të Kosovës, po shohim që shumica e deputetëve edhe kanë mbërritur në këtë sallë, ndërkohë që nga nisma nuk po e shoh askënd. Mirë, po një seanca. Numëroj se sa vetë jemi në sallë. Ju lutem uleni në përvende sepse është e pamundur që të numërohen të pranishmit. Të nderuara deputete, të nderuar deputet, të nderuar të pranishëm,
Në sallë janë 115 vetë dhe mund të vazhdojmë me punimet e seancës konstitutive të kuvendit. Që në fillim kërkoj t'ju njoftoj se sot është dita e turgjve, 23 prilli, turgjve të Kosovës, dhe u urojmë turgjve të Kosovës këtë festë. Vazhdojmë pra me punimet e seancës konstitutive të legjislaturës 9 të Kuvendit të Republikës Kosovës, filluar me 15 prill 2025, vazhduar me 17, më 19 dhe me 21 prill 2025. Pika 3 është zgjedhja e kryetarit të Kuvendit. Të nderuar deputet, në seancën konstitutive më 19 prill 2025, kandidatja për kryetare të Kuvendit, deputetja Albulena Argjiu, e propozuar nga subjekti i lëvizjeve vetëvendosje nuk i mori votat e nevojshme, andaj ftoj përfaqësuesin e lëvizjes vetëvendosje që ta propozoj kandidatin për kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Kryetarja apo kryetarja ju njoftoj se zgjidhet me shumicë të votave të deputetëve, së paku me 61 vota për. Urdhroni, zoti përfaqësues. Përshëndetje, atëherë, nderuari kryesues, lëvizja vendosje propozon atë që gjithmonë ishte propozimi ynë, zonën Albulena Argjiu për kryetarët të Kuvendit të Republikës Kosovës. Të nderuar kolegë, ju lutem gjithëve që ta mbështesni dhe të dalim nga kjo blokadë. Faleminderit. Në sallë jemi 115 vetë, më falni, 117 vetë, pra kemi quorum. Lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për kandidatën e propozuar në këtë rast për kryetare të Kuvendit deputetën Albulena Argjiu. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Të nderuara deputete, të nderuar deputet, të nderuar pranishëm, shërbimi i deputetëve konstaton se në sallë kanë votuar 57 deputet për, 46 kundër dhe 3 kanë abstenuar. Në bazë të rezultateve të votimit, nuk kalon kandidatja për kryetare dhe seanca ndërpritet për të premten me 25 prill në ora 11. Ju faleminderit.
vipi lartë. Se ditë kënë të urëzu pak, po. Vërtet tashmë kjo situatë është përkeqardhje dhe ne përshqasim në një fazë që asnjëherë si ka ndodhur Republikës Kosovës. Kanë kalu 73 ditë prej përfundimit zgjedhjeve. Kanë kalu 27 ditë prej kur janë certifiku të zgjedhje dhe që është dashur me marrë një mandat edhe për themelimin e qeverisë dhe ne ende nuk kemi institucione të themeluara, të buruara nga verdikti qytetarëve nga zgjedhjet e nëntëshkurtit, sepse lëvizja vetëvendosje cilës i takon ta propozoj kryetarin e kuvendit ka vendosur që ta mbajë peng shtetin për shkak të tekeve të tyre për një emër të përveçëm. Unë e përsëris atë që e kem thënë si Partia Demokratike të Kosovës edhe para 2 ditësh. Lëvizja vetëvendosje i takon ta propozoj kryetarin. Nëse i ka votat dhe ka kriju shumicën parlamentare, atëherë mundën me zgjedh kënd të dëshirojnë, por nuk mundën të imponojnë për votuesit, për deputetet e opozitës, emrin ashtu siç po kërkojnë. Mentaliteti arbitrar i marrjes së votës me zër nuk ka vend në një sistem demokratik. Ky mentalitet që ne kemi pasur shpërfaqur edhe në zgjedhje nuk kalon. Sepse edhe në zgjedhje, vetëm që nështë as kam pas ofertë, po kam pas kërkesë, ka qenë lëvizja vetëvendosje që kërkon të numër të votave. Edhe sot po vim për na i kërkojnë votat neve. Nuk merret vota me zor. Ne jemi këtu, do të ishim të gatshëm edhe sot me shqyrtu një kandidatur tjetër, jemi të gatshëm mos me prit 48 orë, sepse s'është obligative me shku 48 orë. Rregullorja thotë jo më vonë se 48 orë. Do të kishim mund me u taku prap nesër, kishim mund me u taku prap masdite. Le të sjellin një kandidat apo kandidate që vërtet mund të jetë më e pranueshme për opozitën. Dhe ju e dini që tashmë një nga kolegët e mi opozitar, nga ajo që kam dëgjuar, ka dhënë propozim për 2 emra caktuar. Sikur të dënte lëvizja vetëvendosje me zhblloku situatën, ata tash e dinë saktësisht që s'po ku 2 kandidat nga grupi tyre parlamentari marrin votat e mjaftueshme. Por, po duket që qëllimi tyre është me vazhdu blokadën, për çka shpreh keqardhje dhe realisht jemi në një situatë nga e cila duhet të dalim, por që hapi i parë takon pikërisht lëvizjes vetëvendosje. E para punës ky takim është pa mandat, sepse po vazhdon një njëjta logjik e thirrjes së takimeve konsultative, të cilat nuk i takojnë kryesuesit të seancës. Por pikërisht duke munduar me dhënë kontribut për dalje nga kjo situatë, ne kemi marrë pjesë aty. Po ka qenë një takim nga i cili s'ka asnjë produkt. Ka qenë takim i këtij mentalitetit që po e them, të imponimit, të arbitraritetit, të idesë që na kondojmë me qesim një skenicare pa votu. Po jo se në asnjëherë, krejt ju ja përgjigje, asnjëherë në historinë e këtij kuvendi nuk ka ndodhur që shumica parlamentare, në këtë rast nuk ekziston, po ati që ka taku propozimi për kryetarin e kuvendit me kërku me imponim me marrë votën e opozitës. Kur nuk e kanë votu asnjë nga kandidatët e kaluar kur kanë qenë në opozitë, pikërisht lëvizja vetëvendosje. Dhe ne nuk kemi dalë të më thonë skenicare, sepse obligimi i të parit është me kriju shumicën parlamentare. Këta s'kan shumicë parlamentare. Kjo është evidente, sepse po shihet që as 60 nuk i kanë, jo 61. Janë 57, është hera e tretë. Shikoni nëse 3 herë nuk i merr votat, me çfarë logjike do të marrë mas nesër tash me na e thonë edhe një herë emrin e njëjtë. Është fyrje për këtë institucion, është fyrje për qytetarët, sepse është vazhdim i qëllimshëm i bllokadës. Ne jemi të gatshëm të votojmë
një kandidate ose një kandidat i cili nuk ka prapa vetës një histori të përqarjes po dhe dështimeve siç që ka kandidati aktuale e cila dështoi për herën e tretë. Pa nuk më takon mu me adhon propozimin, sepse menej që veç i kësha bo dëmë. Ju e keni po, momentin që del të kërështë e propozon për neve, thëmë që kërështë i pranushëm, këta pas taj frikujnë me linqojnë mrena, ose shtinë me reagu, ose kërkujnë. Neni 22 e rregullorës Kuvendit të Kosovës thotë që unanimisht me votu kryetarin e propozuar pa që vjen nga mandatari i fitores të zgjedhjeve të nënshkutit. Pse s'po respektohet neni 22 por edhe kushtetuta? Në asnjë mënyrë nuk ka asnjë rregull kushtetues në Republikën e Kosovës që imponon votën e deputetëve. Mandati i deputetëve është i lirë. Mandati është i lirë për deputetët. Deputetët duhet votojnë, pra kundër të abstenojnë, po mandati është i lirë. Kushtetuta e Republikës Kosovës e ka përcaktuar këtë dhe kushdo që tenton me ja imponu vullnetin tjetrit në këtë rast deputetëve zgjedhur bën, si më thoni, largim prej frymës të kushtetutës. Faleminderit shumë, mirupafshim. Atëherë dëgjuam kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Memri Krasniqin, dhe qëndërimin e tij dhe thirrjen për seancë nga zoti Dahari. Kemi Hikmete Bajramin nga Lidha Demokratike e Kosovës. Të shohim edhe qëndërimin e LDP-s, se cili është. Atëherë përshëndetje për të gjithë. E patë edhe sot edhe një vazhdim i seancës i dështuar. Në fakt janë rrethonat e cilat nuk po ndryshojnë mirë, po ajo çfarë po kërkohet në këtë rast prej lëvizjes vetëvendosje është që të ndryshojë dhe të imponohet vota e deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Siç e kemi potencuar disa herë, deputeti është i lirë dhe nuk i nënshtrohet asnjë mandati detyrues. Është përfaqësues i popullit, askush nuk mund ta detyroj dhe t'i kërkoj votën, por ai është i lirë që të votojë. Ne tani me jemi shprehur disa herë që nuk jemi të gatshëm që të kemi marrëveshje politike. Kryetari i Kuvendit zgjedhet në dy forma, ose me marrëveshje politike, ose duke sjellur një kandidat i cili do të ishte i pranueshëm, e ne kemi potencuar disa herë që për Lidhjen Demokratike të Kosovës nuk ka asnjë kandidat të cilën do ta votonim, pikë së pari për shkak të historisë së tyre, për shkak që janë shkelës të vazhdueshëm të kushtetutës. Ju e keni pa dhe pas betimit që e kanë dhënë në Kuvendin e Republikës së Kosovës si deputet, të njëjtit vazhdojnë të dalin në zyre dhe i kanë marrë peng institucionet e Republikës së Kosovës, që nënkupton këta kanë shkelur betimin e deputetit dhe rrjedhimisht kushtetutën e Republikës së Kosovës. Dhe për këtë dua t'ju informoj që një grup i juristave të Lidhjes Demokratike të Kosovës tani më është në proces të finalizimit të kallëzimit penal, të cilin besoj që është shumë shpejt. Nesër po presim që ta dorëzojmë. Në qeveri në momentin kur ministrat e largu, po do të besin institucionet të thata? Ju e dini që ka pasur histori, na nuk jemi mbretëri, nuk mbesin institucionet e thata, për shkak se në secilin ministri ka zavenca dhe zavenci mund ta kryejë funksionin në momentin kur aty mungon ministri, ose të njëjtit nuk është dashur që ta bëjnë betimin si deputet, sepse neni 72 Kushtetutës së Republikës së Kosovës, i cili flet për papajtueshmërinë, e thot qartë. Domethënë, edhe sipas interpretimit të tyre, sepse deri me dje, deri sa e kanë bërë betimin, këta janë lidhë që flitet për 2 legjislatura të ndryshme, kurse tash po flasim brenda legjislaturës. Deputetët, të cilët e kanë bërë betimin si deputet, neni 72 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Jo, nuk është çështje, nuk është, veç pak, ju lutem, nuk është çështje e interpretimit, sepse neni 72 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës e tregon qartë, dhe na tani kemi historitë e institucioneve kur kryeministrat ose ministrat nuk e kanë bërë betimin derisa e kanë dorëzuar detyrën, në qoftë se ata kanë dashur që të vazhdojnë të rrinë në detyrë. Për ndryshe, unë si ministre, kur kam bërë betim, domethënë paraprakisht kam dhënë ndërheqje, kam dorëzuar detyrën një ministri tjetër në detyrë dhe kam ardhur e kam bërë betimin, por nuk jam kthyer më në institucione. U potencu edhe me herët se zoti Dahari nuk ka asnjë autorizim që të thras takime konsultative, na tashmë jemi në proces të votimit.
Thjesht zoti Dehari për shkak të moshës bën kryesimin e seancës konstituive, e cila siç duket nuk po përfundon për shkak të bllokadës së tyre, mirë po ai nuk ka autorizime. Jo s'kemi qenë, ne e kemi deklaruar votën tonë, ne nuk jemi të gatshëm të bëjmë marrëveshje politike, nuk jemi të gatshëm për kompromise me lëvizjen vetëvendosje dhe rrjedhimisht nuk kem arsye për çfarë të marrim pjesë në takim. Lëvizja vetëvendosje në këtë pikë ka përgjegjësinë kryesore për zhbllokimin e institucioneve dhe konstituimin e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Është partia e cila ka dalë para në zgjedhje, si e tillë duhet të krijojë shumicën parlamentare dhe këtë nuk po mund ta bëj. Lidhja Demokratike e Kosovës, siç e dini, janë 15 parti parlamentare. Domethënë, ne jemi deklaruar që nga fillimi që nuk jemi të gatshëm për marrëveshje politike, dhe kryetari i Kuvendit rrjedhimisht duhet të bëhet me marrëveshje politike. Këta nuk dëshirojnë të bëjnë me marrëveshje politike, janë edhe 14 parti të tjera, 13, domethënë nëse heqim këtu LDK-n dhe Lëvizjen Vetëvendosje, i kanë, ne jemi 20 deputet në Kuvendin e Republikës së Kosovës prej 120-ve, janë domethënë edhe të tjerë të cilët janë të gatshëm të hyjnë. Është pa aftësi dhe përgjegjësi e tyre për të krijuar një shumicë të cilën ata s'po mund ta krijojnë. Kandidaturat sigurisht që vinë si rezultati marrëveshjeve politike, normalisht që nëse Lëvizja Vetëvendosje ka marrëveshje politike me grupe të tjera politike në Kuvend, atëherë ata marrin votat e atyre grupeve. Domethënë ne nuk kemi vot as për partnerët e koalicionit të Lëvizjes Vetëvendosje. Faleminderit, kaloni mirë. Kemi edhe zotin Muratit, qëndrimin e cili do të përcjellë sigurisht qëndrimin e Lëvizjes Vetëvendosje. Atëherë ishim dëshmitar pra edhe të një vazhdimi tjetër të seancës konstituive, ku megjithatë deputetët e Kuvendit të Republikës Kosovës dështuan që të konstituojnë Kuvendin, pra që të votojnë për kryesinë e Kuvendit, në mënyrë që të hapet rruga për formimin e institucioneve tjera, siç është qeveria në këtë rast. Ka disa kundërthënie, disa paradokse në lidhje me sjelljen e deputetëve të opozitës. Disa po dëgjuam deputetin Bajrami që tha se duhet marrëveshje politike, duhet konsenzus, mirë po 2 minuta më herët, po e njëjta tha që ata nuk janë që të bëjnë marrëveshje të tillë dhe s'kan marrë pjesë as në takimin konsultativ. Pra kjo është sjellja nëse duam ta përkufizojmë në një fjali e opozitës aktuale. Domethënë janë totalisht të painteresuar që të konstituojnë të Kuvendin, janë të painteresuar që të zhbllokojnë procesin, përkundrazi, pra edhe bllokojnë, por edhe nuk duan të hapin rrugë që të tjerat të zhbllokojnë. Domethënë me votën e tyre kundër, ata po e pamundsojnë konstituimin e Kuvendit. Duhet ta qartësojmë edhe një gjë. Të gjithë pajtohemi që qeveria duhet të formohet nga shumica parlamentare, sepse këtë e kërkon kushtetuta dhe nuk mund të qeverisë. Në një skenar teorik do të mund qeverisnin të gjithë, mirë po praktika e ka treguar që zakonisht fituesi i zgjedhjeve merr partner koalicioni nëse ka nevojë, e bën shumicën e nevojshme prej 61 deputetëve, që është minimumi kushtetues, dhe vazhdon qeverisjen. Tek konstituimi i Kuvendit është pluralizëm demokratik. Pra është shtëpia e deputetëve përfaqësuesve të popullit, të cilët pra duhet ta konstituojnë Kuvendin. Dhe po të ishte ajo çfarë po pretendon opozita, që barra, përgjegjësia e formimit e konstituimit të Kuvendit i takon vetëm partisë fituese, atëherë do të kishim kryetarin dhe 5 nënkryetar të partisë fituese. Por fakti që kemi kryetarin që propozon partia fituese dhe pastaj nënkryetarët që përfaqësojnë gjitha subjektet tjera më të mëdha në Kuvend, kjo nën kupton që kemi të bëjmë me pluralizëm demokratik dhe duhet të marrin pjesë të gjithë në formimin e institucioneve. Pra po e shohim kush po bllokon, po e shohim
se po dalin të pavërteta gjitha pretendimet që kanë qenë më herët, pra para se të arrini në këtë pikë që gjaja lëvizjave të vendosje do të refuzoj të propozoj kandidat për të zvaritur procesin, ja ku e kemi kandidatin, pra është Albulena Haxhiu, mirë po e shohim që opozita po bllokon këtë rast duke mos e votuar. Keni tashmë 2 emra për kandidat për parlamentar që kanë përmend kryetaria AK-s, kur po e përmendi vazhdimisht bllokimin që po e bën opozita, në fakt a mendoni që edhe ju jeni duke e bllokuar për faktin që tashmë keni edhe 2 alternativa tjera, se do mundeni me bash bllokimin e institucioneve, përveç kësajna, a mundemi me ditë me nismën, deri ku jeni me marrëveshje. Nëse keni arrit marrëveshje me nismën, I falenderoj të gjithë deputetët që kanë vullnetin e mirë për zhblloku procesin. Por gjithsesi duhet të rikthehemi tek baza. Kushtetuta thot propozimi I takon partisë fituese. Pra nuk mund të marrim propozime nga partitë që janë në 4-ta me radhë në këtë rast, siç është AK-ja, nëse po I referoheni atyre. Pra propozimi I takon partisë fituese. Propozimi ynë është Albulena Haxhiu. Nëse filloj me hym në këtë qarkun e kontestimit të kandidatëve të njëri tjetrit, atëherë edhe ne do ta kontestojmë kandidatin e LDK-s për nënkryetar, kandidatin e PDK-s për nënkryetar e kështu me radhë. Dhe nuk konstituohet kuvendi kur. Sepse nëse ne bëjmë shumicën me 61 vota, I bie që ata se kanë pastaj shumicën për nënkryetarët e tyre. Por ne s'jemi të interesuar për bllokada, për kundrazi. Po të varej prej neve, kuvendi do të konstituohej me datën 15 prill. opozita është duke e bllokuar në fakt partitë opozitore deri tashmë, duke e bllokuar konstituimin e kuvendit. Çfarë do të bëjë lëvizjet e vendosje për ta zhbllokuar, meqense ju e dini tashmë që ata nuk lëvizin prej qendrimeve tyne për me votu zonin Haxhiu për parlamentare. Cili është hapi që do ta marrë lëvizjeve të vendosje për ta zhbllokuar kuvendin? Ju thatë më herët është pluralizëm e drejtë, mirë po na e dim që edhe më herët ka pas deputet që nuk kanë votuar kryetarët, që janë propozuar prej partive tjera kur kanë fituar zgjedhjet. Pra çish mund mos zgjidh qeveria? Hapi që ne do të ndërmarrim është që t'ju bëjmë thirrje edhe një herë gjitha subjekteve opozitare që të reflektojnë ngjashëm siç bën herën e kaluar, pra sepse edhe atëherë ju kujtohet që ishte insistimi që ata kanë të drejtë dhe nuk do të votojnë asnjëherë, madje edhe një orë para seancës pa deklarata të tilla dhe pastaj u votua, sepse është në interesin e shtetit që të konstituohet kuvendi dhe të formohen institucionet. A nëse hym pastaj në raportet ku ne ja kontestojmë njëri tjetrit dhe njëra palë duhet të lëshoj pe, pastaj përfundojmë prap në paradoksin tjetër, siç po e ritheksoj, ku edhe nënkryetarët duhet të kontestohen pastaj. Çka nëse neve s'na pëlqenin nënkryetarë, por ne s'po dojmë shku aty. Ne jemi të interesuar me vazhdu përpara me konstituim të kuvendit. Kandidati jon për kryetar të kuvendit është Albulena Haxhiu, kryetare e GVV-s, është deputetja më e votuar në legislaturën aktuale. Po shatje. Nëse po dërmë marrë pyetje. Ju mund të blokani në kryetar, mund të blokani në kryetarët e partive tjera, por fillimisht duhet të zgjidhet kryetari I kuvendit. Apo thoni që fillimisht ju do të shkoni prerë. Jo, ne nuk jemi të interesuar për blokada. Çka po them është që nëse hymë në skenare të tilla, atër është një skenar paradoksal. Pra fjala paradoks në kupton që dy situata të ngjashme s'mundën me ekzistu të njëjtën kohë. Pra nuk mund të kemi situata ku edhe ne e kemi shumicën prej 61 deputetëve për ta votuar kryetarin, por edhe opozita e ka shumicën e 61 deputetëve për t'i votuar kryetarët. Kjo është situatë paradoksale. Kjo është logjika e opozitës në fakt. Ata po e kërkojnë këto. Që të hyjmë në një logjikë paradoksale e cila nuk na çon askund. Ne jemi të interesuar që t'i zgjedhim institucionet. Ne jemi të gatshëm, kryesuesi I seancës besoj që do t'i ftoj edhe një herë partitë politike në konsultime, ne jemi të gatshëm, çdo herë do të marrim pjesë në këto konsultime, siç edhe kemi marrë pjesë deri më tani, u takon partive tjera
shpresoj që në thirrjen tjetër për konsultime të marrë pjesë edhe LDK-ja, jo sikurse sot që nuk ishin në këto konsultime, dhe që të ketë një dakordim dhe të ecim përpara. Zoti Murati, për me dakordu doni me ftu jo vetëm një alon kryesuesit të kuvendit, pasi që të njëjtët opozita në këtë rast do thotë që është shkelje rregullore se nuk është i mandatim që kryesuesi i seancës me tira ata në takim. Si lëvizje dhe vendosja, jeni të gatshëm që secilin prej partive, me që po kërkoni edhe marrëveshje politike për me e votu krye parlamentarit, a jeni të gatshëm që secilin prej partive me i ftu si lëvizjeve të vendosje edhe me diskutu për mundësinë e votimit të krye parlamentarit, jo vetëm me dalë në konferenca dhe me thonë i ftojmë, por me i ftu tamam edhe me ujë me diskutu. Unë po besoj që kryesuesi i kuvendit u dërgon ftesë zyrtare. Por sa i përket asaj se a është shkelje e rregullores apo kushtetutës, kjo tashmë është me vetë faktin që nuk po konstituohet kuvendi, domethënë është në shkelje, sepse kushtetuta kërkon që kuvendi i prodhuar nga rezultati i certifikuar nga KQZ, mund të kemi mos pajtime aty gjithë, edhe ne kemi ankesat tona për disa vota me post. I kemi bërë të qarta, por megjithatë ky është rezultati që ka certifikuar KQZ. Dhe tash ky rezultat pra duhet të shkojmë tutje përderisa nuk ndryshon diçka nga organet e rendit. Me këtë rezultat duhet të konstituohet kuvendi. Këtë po e refuzon opozita. Prandaj është e nevojshme që kryesuesi t'i ftoj. Përndryshe po të konstituojë kuvendi, po të respektojë rezultati zgjedhor dhe dispozitat ligjore kushtetuese, s'do të kishte fare nevojë që kryesuesi t'i ftonte. A ka qenë edhe atëherë kuvendi shtëpi e demokracisë? Ka qenë çdo herë dhe vazhdon të jetë. Ne atëherë kemi insistu, pra që të bëhet një gjë e tillë, kemi insistu që shumica duhet ta formojë edhe konstituimin e kuvendit, por kemi interpretimin e gjykatës kushtetuese, që atëherë për neve ka qenë fatale edhe për demokracinë, por është një aktgjykim i tillë dhe praktika e tillë duhet vazhdoj. Tash nuk mund ta ndryshojmë sa herë që opozitës si konvenon. Apo jo? Faleminderit. Jo, logjika e propozimit është baza kushtetuese. Kushtetuta e parasheh që fituesi i zgjedhjeve të propozojë kandidatin për kryetar të kuvendit dhe deputetët e votojnë. Nuk thot askund që fituesi duhet t'i sigurojë votat, sepse në atë formë pastaj kalojmë në skenarin tjetër. Pse të mos i kemi edhe gjithë nën kryetarët, por nuk është esenca e tij. Kushtetuta thot, kryetari dhe një nën kryetari takojnë fituesit, dy nën kryetar tjerë i takojnë partive tjera, dy partive tjera me radhë dhe dy nën kryetar të tjerë u takojnë komuniteteve jo shumicë. Pra këtë e thot kushtetuta dhe po të kërkohej që secili nga këto grupe të kishte shumicën në kuvend, do të kishte situatë paradoksale ku nuk konstituohet kurrë. Ne e kemi propozuar kandidatën Albulena Haxhiu sepse mendojmë që kjo është përfaqësuesja më e mirë për subjektin ton parlamentar. Si rezultat i tillë, kushtetuta e kërkon një gjë të tillë dhe nëse ka mospajtueshmëri, pastaj kalojmë në situatën tjetër. Edhe neve mund të mos na pëlqejnë kandidatët për nënkryetar të subjekteve tjera. Edhe neve mund të mos na pëlqejnë kandidatët për nënkryetar të subjekteve tjera. Mirë po është konsensus politik që për të hapur rrugë, pra edhe njerë, theksi është këtu, jo taktizimet që po bëhen nga opozita. Theksi duhet të vendoset që shtetit Kosovës, Republikës Kosovës i nevojitin institucione. Kemi një proces zgjedhor që ka prodhu këtë rezultat. Ky rezultat duhet të përfundoj me konstruimin e kuvendit e pastaj të kalojmë në fazën e zgjedhjes së qeverisë. Nëse zgjedhet qeveria, vazhdojmë tutje. Nëse jo, shkojmë zgjedhje të reja, prodhohet një rezultat i ri. Por deri atëherë, pra synimi dhe theksi që duhet të vendoset është a duhet të konstituohet kuvendi. Po besoj përgjigja unanime është po. Si mund të lëvizim tutje, duhet deputetët ta votojnë kryetarin e kuvendit, nën kryetarët, sepse kuvendi konstituohet kur votohet kryetari dhe 5 nën kryetar, jo vetëm kryetari. Faleminderit shumë.
Jemi rikthyer në studio, dëgjuam edhe zotin Murati do të ka një përgjigje të shkurtër, ju lutem. Çfarë na pret e premtja sipas këtyre deklarimeve që patën partitë politike? Nuk shoh që do të ketë zgjidhje edhe për një kohë më të gjatë se premtja, sepse thjesht asnjë pa një marrëveshje më të gjerë për parlamentin, për kryetarin e parlamentit dhe ndoshta edhe për qeverinë ne do të stagnojmë, ne do të mbetemi të bllokuar. Shkaku është fakti që vetëvendosja nuk i ka 61 vota dhe me sipas gjitha gjasave as opozita nuk i ka ato vota. Arsyet politike mund të jenë të sakta që i përmenden të gjitha subjektet politike, por të premte nuk po vrejet që ka me pas në zhvillim të ri, konsideroj që do të më zhvillu një debat mes përfaqësuesve politik në sallë plenare dhe jo në sallat të vogla, edhe prej atij debati në rast se nuk prodhohet një marrëveshje aty për atëshme, atëherë të shkohet te presidenti ja ka lënë derë qel në fund të shkresës që o me marrëveshje politike ose ta dërgojmë në gjykatë shkëtuese dhe ta shohim se çfarë po ndodh pastaj me këtë situatë. Mirë, e kemi zotin Haradinaj? Po, nani. Okej. Për me arrit një marrëveshje politike, për me zhblloku kuvendin në këtë pikë me votu kandidatën e tij për kryeministare. Sot jesh përgjigj pra përfaqësuesja jonë, ftesës se zotit Dehari, time kadria nënkryetare e Aleancës ka qenë, deri tani ju kemë përgjigj çdo ftesë të kësaj natyre, besoj antarmen tim jana përfaqëson edhe është në rregull që të konsultohemi. Ndja këtë që s'po ka mirë kuptim edhe nga VV, që mu gjetë një mënyrë me kalu prej kësaj situate, pra ne jemi të interesum që të zgjidhet kryetari i kuvendit, nën kryetar të konstituohet kuvendi. Po, a i në dashë me arrit një marrëveshje politike me ta që shkollojnë për me votuar që Lena Agjiu? Po, deri tani betejë politike nuk është zhvilluar asnjëherë për kryetarin e kuvendit edhe konstituimin e kuvendit, që dini betejë fillon me konstituimin e kuvendit për qeverinë, qëndrimet tona saj përket qeverisë ju i dini, jemi për qeverinë e opozitës, saj përket konstituimit kuvendit jemi të interesuar, pra përsëris edhe një herë, ashtu si kemi qenë të interesuar që të kalohet edhe ajo blokada me votën për prezencën ose raportin për prezencën, jemi të interesuar të kalohet edhe kjo. Nëse vetëvendosjes jenë zgjidhje tjetër, ta shohim si do të ecim matutje, po megjithatë mendoj se do të ishte në interes të tyre që të propozojnë ndonjë kandidaturë unifikuese edhe të kalon ky bllokim. Nëse nuk të dinë e propozojnë të sonë? Po tani ne jemi të interesuar që të konsultohemi si opozitë. Pra si të ecim përpara, nuk është një gjendje e mirë me mbajtur kështu Kosovën. Kuptohet, muj me diskutu kush e ka përgjësin, kush e ka fajnë, të gjitha faj bjen mbi atë që s'ka shumicë. Pra se ka shumicën, si ka votat, edhe nuk jep ndonjë opcion bashkëpunimi. Pra bashkëpunimi nuk është vetëm bën si të them unë, nëse ju duhen votat tona, atëherë duhet me bashkëpunu. Është diskutuar opsione i zgjedhjeve të reja? Nuk e di përveç, nuk e di. Ne qëndrimin e kemi rreth saj, mbetet jo, po është një situatë jo e mirë dhe na duhet me pasi me vepru matutje. Në princip, jo ka qenë logjika, zonja Agjiu nuk është në një kandidaturë unifikuese, vetëm aty është pra dallimi. Po logjika jonë ka qenë mos më ndalë të kryetari i kuvendit ose qëllimi ynë, po kandidatura është jo unifikuese dhe ajo po na pengon. Ju keni propozuar dy emra, por nëse propozohet e sa Fatmi Limaj, e vërtet? Nuk besoj që merr votën e Aleancës. Zoti Haradinaj, po mirë të akordohet mes opozitës
opozitës që mos votohet kryetori i kuvendit dhe të shkohet zgjedhje. Zgjedhjet janë duke u përmendur vazhdimisht, edhe është kjo zgjidhja. Ja, kjo ideja me kurzu votën, se nëse s'na votoni ju qojmë zgjedhje, edhe për me shku në zgjedhje duhet dakordimi i opozitës. Pas mu shpërba kuvendi pa votën e opozitës. Pas si ka me e dërgu dikush Kosovën në zgjedhje që ka vetëm 57 vota. Pas ka ma shumë fuqi se aq. Kjo është një farë ashtu, për ata që e blenë këtë blaf, e përdorin. Por unë jam interesu, ju dini edhe për blokatën e parë, kombajt një qëndrim bukur insistus që gjinet formula mos me undalë konstituimi i kuvendit, jam interesu me u konstitui kuvendit edhe kësaj here, pra edhe me kryetare nën kryetar, nuk po dëshiroj me undanga, ose nuk dëshiroj me undanga opozita, por nuk është një situatë e mirë, ne do të gjejmë një dalje nga kjo gjendje. Ju faleminderit media. Jo, qëndrimi i njëjtë në gjitha ato të cilat i citoj zoti Murati, unë sinqerisht du t'ju falenderoj edhe për durimin, edhe për përcjelljen e seancave ose seancës konstituive, cila nuk po mbyllet, në këtë moment tepër të rëndësishëm për vendin edhe për formimin e institucioneve. Këtu para jush jam që vetëm një hap tutje ta shtyej dhe të deklaroj që lehtësia me të cilën po gjykohet dhe po vlerësohet mundësia e ndrimit të kandidates nga grupi parlamentari Lëvizjes Vetëvendosje është tërësisht i papranueshëm për ne. Më lejoni t'ju sjell në vëmendjen tuaj edhe një herë dhe gjithë opinionit dhe gjithë atyre që e kritikojnë zonjën Haxhiu, që Albulena Haxhiu është gruaja më e votuar në zgjedhjet parlamentare të 9 shkurtit me 125.000 vota. Apo thënë ndryshe në numra, 3 herë më shumë vota se parafolsi zoti Haradinaj, me 40.000 vota, apo 2 herë më shumë se i tërë grupi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, nismën, grupit konservativ intelektual që kanë qenë bashkë. Dhe të pesha politike, legitimiteti i zonjës Albulena Haxhiu për qenë kryetare e kuvendit është i pakontestueshëm. Gjithashtu nëse krahasohet edhe me vetë liderin e opozitës, zotri Memli Krasniqin, zonja Albulena Haxhiu është 30.000 vota para zotit Krasniqi. Ju lutem mos ta marrim aq lehtësisht mundësinë e ndryshimit të një propozimi, kategorizimin, kualifikimet mizogjene, e gjithashtu edhe vlerësimin e punës dhe aktivitetit të saj politik në mënyrat më brutale të mundshme. Zonja Haxhiu ka qenë mbi 11 vite deputete e opozitës në kuvendin e Republikës së Kosovës. Roli i saj nuk ka qenë unifikues me thirrje, po ka qenë opozitare. Edhe besoj si opozitare ka tregu për kushtimin, betejën e vazhdueshme për të gjitha kauzat të cilat ajo dhe Lëvizja Vetëvendosje i kanë përfaqësuar. Pastaj në rolin e ministres së drejtësisë, në rolin ekzekutiv, prap ka përfaqësuar ekzekutivin dhe qeverinë Kurti 2. Prandaj të vlerësohet sot, ju lutem. Jo, unë po mundohem që edhe një herë ti sjell edhe për ish kryetarin e PTK-s zoti Veseli, i cili ka qenë më i votuar në atë kohë. Si keni pas as këtë mendim, që u dash me thonë që po i ka gjitha votat duhet me votu. Më lejoni t'ju rikujtoj që në momentin kur zoti Veseli është kandiduar, ata kanë qenë pjesë e një liste e cila ka pas koalicion. Dhe është tregu qëndrimi politik. Nuk kemi qenë këtë situatë që jemi aktualisht. Ne po e tregojmë cilat janë rrethana. Ne po e kërkojmë konsenzusin. Sot në takimin për të arritur një konsenzus i përbashkët, Lidhja Demokratike e Kosovës nuk mori fare pjesë, Partia Demokratike dhe Aleanca përmes përfaqësuesve të tyre, zonjës Shitaku dhe zonjës Kadriaj, deklaruan se aty janë vetëm ndaj respektit për kryesuesin e seancës zotin Dehari, por që kjo nuk është kategori për diskutim. Me të vërtet, si parti politike, si Vetëvendosje, po jo si së pari, më lejoni t'ju rifreskoj kujtesen që ka qenë shumë shkurt kur zotri Kurti, kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, kryeministri në detyrë, ka dërguar ftesë për lidhjen demokratike bashkë për këtë proces. Dhe në konsistencë ata kanë refuzuar edhe takimin.
të njëjta deklarime, mos them edhe çfarë natyre ato të parafolsit, me kualifikime, kategorizime, ofendime, sharje të tjera, kanë qenë ndaj zotri Kurtit. Këta po deklarohen. Por çka ne sot jemi këtu nuk jemi në aspektin e vlerësimit subjektiv për njëri tjetrin. Jemi për të treguar që kemi seriozitet për të kaluar bllokaden apo kërkoj ndjes, bllokaden dhe për zhblloku situatën institucionale që është aktualisht. Lëvizja vetëvendosje nuk është e interesuar të mos konstituohet kuvendi dhe të mos të fillojë rrjedhja e afatit për formimin e qeverisë. Për atë jemi. A ka ndonjë zgjidhje vetëvendosja jashtë kësaj, se domethënë është hera e sot me radhë që vazhdimisht po përsëritet të shkaka që po jeton. E pesta. Edhe ku janë ato gjatën e vota që keni përmend prej non shkurtit, që kemi gjatën e vota, gjatën e vota. A do ta bëni këtë gjë deri të pranë? Okej. Se për konsiderojnë që ju ditën e seancës në ushqim një orë para seancës. Në rast se do të ndryshonte qëndrimi i subjekteve politike për të ulur dhe për të biseduar me kryetarin e lëvizjes vetëvendosje në frymën e zhbllokimit të situatës dhe rrethanave për konstituimin e organeve të kuvendit me propozimin të cilin ne e kemi paraqitur, po në rast se fillohet me kërkesa apo me propozime të cilat lehtësisht po merren si të mirëqena se mund të ndryshohet kandidatja e lëvizjes vetëvendosje, atëherë jo. Në situatën aktuale, unë edhe njëherë bëj thirrje të gjithë deputetëve të zgjedhur të legjislaturës së 9 të vendosin për ecje të mirëfillte përmbajtësore të mandateve të tyre dhe konstituim të kuvendit e vazhdim tek pika tjetër votimi i qeverisë. E fundit. Votimet janë të ndara, nuk janë të përbashkëta. Votimi për kryetarin e kuvendit bëhet ndaras, për nënkryetarët e kuvendit bëhet ndaras, pastaj letra prej presidentes së vendit shkon tek mandatari dhe kështu formohet ose hyn në votimin e qeverisë. Pozitën për bllokot, në fakt ju një blok po e vendosni qysh para takimeve duke thënë që nuk lëshojmë paj për postin, do të thotë për emrin e kryetares së parlamentit. A është vetëvendosja në këtë rast e interesuar ta bllokojë, por të aludojnë opozitën që po e bllokon këtë proces, me që ata kanë qenë të gatshëm për emra të tjerë për të diskutuar. Në fakt ajo gatishmëri e treguar për emra të tjerë më shumë ka dërguar sinjal të synimit për qarës në raport me vetë grupin parlamentar, se sa që ka tregu një gatishmëri se ne mund të hymë në proces votimit për dikë tjetër. Edhe njerë për i theksoj, lëvizja vetëvendosje grupi ynë parlamentari për bashkët nuk do t'ju përcaktoj kandidatët partive tjera në këtë rast Partisë Demokratike, Lidhjes Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës, kanë dërguar. Po, prandaj kjo është Unë mendoj se votimi në kuvend është publik, ju po e përcjellni, po e shihni qëndrimin e nismës, deri në këtë moment nuk ka pajtueshmëri nga ana atyre për vot pozitive, siç e keni parë, dhe siç është vot e deklaruar e 3 deputetëve të nismës. Pyetja e fundit. Zotria Haradinaj, thotë që na jemi të gatshëm për bashkëpunim, në rast se ju duhen votat. Ç'është bashkëpunimi që duhet me ofruar vetëvendosja? Paksa e vështirë midis deklarimeve të mbrëmshme të zotit Haradinaj për kryeministrin Kurti dhe deklarimit të sotëm se është i gatshëm për bashkëpunim, të gjendet një bazë e shëndosh për të ecur tutje, por vlen të analizohet se çfarë ka ndodhur midis natës së mbrëmshme dhe ditës së sotme, që sot ndryshoi qëndrimin në raport me deklaratat tepër të rënda dhe ofenduese e fyese ndaj zotrit Kurtit. Ju falenderit shumë, ju falenderit. Atëherë të nderuar shikues, nëse praktikisht ngritja e dorës duket të jetë e thjeshtë, politikisht duket që do të jetë bukur sfiduese. Unë falenderoj të ftuarit e mi me cilët diskutuam për këtë, por shpresoj që do të shihemi sërish.
Ndërkaq që në gjykatën e Hagës sot bëhet konferenca për ecurinë e çështjes ndaj udhëhecëve të ushtrisë qëndrore të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakub Krasniqit. Tani do të lidhemi drejt për drejt me Hagën për të ndjekur këtë. Ne do të takohemi të premten.